rikthyer në këtë pjesë të fundit, ju zbulojmë pra pas skenat e asaj që po përgatitet për koncertin. Mund ta quajmë kështu këngëmoj për Era Rusin. Kam mbledhur miqtë e saj, sigurisht ju e dini që çdo mbrëmje e Seintes i dedikohet këngëmoj, unë lënë në shoqërinë e këtij materiali, ndërsa bashk përshëndetemi këtu. Dhe kësotu të kemi mundësi që ndajmë disa minuta së bashku nga prapaskena të këngëmoj. Një këngëtare si Era Rusi nuk ishte si mund t'i mungon të këti spektakli të madhë. Daj do të shojmë se çfarë ka rezervuar ajo për ne. Sonte, unë ndihem vetëm në këtë natë dhe gabohem ti nga mungesa ime natës fletë. Çfarë kuptimi ka për ty kjo natë? Është një natë në fakt shumë e rëndësishme. Kam menduar që, mendoj që të gjitha natët janë të rëndësishme, po kjo që ka pasur një emocion tjetër, një emocion shumë të veçantë, ndryshe nga natët e tjera kam pak ankth, por që është një gjë e bukur. Deri tani është një ndjesi shumë e bukur, është një energji shumë e mirë këtu në sallë. Mund ta cilësojmë si një recital të ëndin, cilat janë ato këngë që ti ke përzgjedhur këtu? Domethënë janë vetëm tek fusha e popullore, si do të qëndrosh te zhanri popullor apo do kalosh? Jo, do t'i përmbahem në vijat përgjithshme programit temës, le të themi, të këngëmoj, që është muzika tradicionale shqiptare, dhe tek tuk kemi disa nuanca nga muzika e lehtë. Si ka qenë përzgjedhja e miqve të tu? Ka qenë e vështirë, i ke pas të piketuar më përpara në kokën të të dhe sa herë që të shtohen që ti do kesh natën tënde? Dgjoj, problemi është që kemi shumë miq dhe nuk na i nxin te koltuku. Po të shoqëro. Por që kam zgjedhur dy miq, të cilët besoj se juve të gjithë e dini që unë do t'i kem në natën time. Dhe pastaj një mikesh shumë të mirë që e kam lënë surpriz. Cilat janë disa nga këngët ndoshta edhe më të njohura që ti ke përzgjedhur? Me yllin kam përzgjedhur një këngë që të yllit vet, që unë në fakt e dua shumë. Dhe në netët tona live me yllin e kemi testuar dhe ka natyrisht është një perlë. Që është shumë ndryshe nga herët e tjera që na keni parë në valle, kësaj radhe do të jemi shumë nostalgjik dhe melankolik. Nuk do ta këndoni këngën e motrës? Jo. Po, cilat janë disa nga këngët që ti do t'i këndosh solo? Kam një mix, le të themi zhanresh, do udhtojmë pothuajse në të gjithë Shqipërinë. Jemi do prekim gjitha treva, domethënë. Po po, kemi një shumëllojshmëri muzikaliteti dhe trevash. Cilat janë emocionet e tua sot? E them përpara që ke më shumë ankth, por pse të vjen gjithë ky ankth? Po në fakt të thashë është një esh i bukur, nuk është është një lloj emocioni që gjithmonë ne artistëve na shoqëron përpara se të dalim në skenë. Dhe kësaj herë është pak le të themi në doza më të shtuara sepse është nata ime dhe është një natyrisht është një përgjegjësi shumë e madhe. Në sabatën e tonë dilë dilë, në sabatën e tonë është hera jote e parë në këngëmoj, më thoj pak se e pritë eftesën për qënë pjesë skenës, por dhe pjesë natës e Era Rusi. Në rallë të parë desha të përshëndes për emisionin, dhe eftesën, më thonë drejti nuk e prita se merdi kështë si bom, edhe sepse Era mund këtë pas më si të thrasë shdo kolege tjetër, por e falenderoj shumë që më këtë mëzjodhi mua dhe kam nderin edhe respektin, privilegjin si tjerë mësonte në performancën e saj live. Jo, sonë të është hera parë. Me qëpa këngë? Do vi me këngën Dera Boni Rak Tak Tak edhe O Ti Djali Pa Martuar. Që nga bënë bashkë? Në ndalë parimi shqiptarë. Kjo nga bënë bashkë si bashkim
vllaznim fillimin e. Pastaj është diçka që ka era është një këngëtare kompletume. Edhe është edhe një shok. Më them shoqi po shok shumë i mirë. Edhe për mua ka rëndësi në radhë parë karakteri i personit, pastaj mbrapa vjen muzika. Edhe për mua ai ka të dyja. Edhe ajo këndon të gjitha zhanrat që më pëlqen, stili i saj që këndon. Por gjithashtu mundohem që të përshtatem edhe në zhanrin e saj. Domethënë sonte që do të performoj. Ti e the pak më parë që është privilegj për ty të jesh në natën e erës, duke qenë se besoj e ke ndjekur dhe programin dhe pjesët e artistëve të mbrëmjes bëhen miqtë të tyre të zemrës ose ata kolegë me cilët dëshirojnë të ndajnë skenën. Mendon se do ngjeret këtu një kujtim shumë i bukur mes ju të dyja? Për mua po. Për mua po mbetet sepse edhe njeriu kur ka zemër të mirë, edhe është i sinqert për mua mbetet gjithmonë edhe shumë kohë gjatë miq të mirë. Që në skenë nuk keni qenë bashkë, po besoj në për koncerte jashtë Shqipërisë keni qenë bashkë. Më the pak si është era jashtë skenë. Unë e erën nuk na karat performojmë bashkë, domethënë që s'shtonte dhe kemi qenë edhe në një emision tjetër, por na karat kështu domethënë që të bëjmë muhabet, jemi shoqëror jashtë temës të muzikës. Domethënë edhe për mua më duket që është shumë tip real, tip i qetë, domethënë atë që thot, atë që ka e thot me syt, domethënë nuk është tip i dy anshëm. Për këtë punë mund njerëzit të më pëlqejnë, por janë drejt për drejt. Po publiku, sa të kishte munguar dhe interpretimin në një skenë live? Me thonë drejtën, publiku më mungon shumë për skenë live, por është tjetra sepse unë jam më shumë angazhume në Kosovë, në Macedoni, ku janë shqiptarë, edhe këtu në Shqipëri kam qenë pak angazhume, shkaku pëse kam qenë më jashtë Shqipërisë. Por gjithsesi për mua është një nder i madh që performoj edhe sonte për publikun shqiptar live. Sonte bashkë me erën. Do të bësh pak më shpesh pjesë skenës shqiptare brenda kuzhinës së Shqipërisë? Po pse jo, ajo është shumë gjë mirë për mua, po jo shumë shpesh se pastaj ndoshta bëhem më mërzitshme, po rrallë mirë. Por li kurrëja kemi nga ty? Kismet. Kismet, nuk thon gjë herë se po thash më prishën që kështu po li pak me kismet. Mirë më njës më nëna ime, si e sot si u dhive. Vua qëtë ka munduar, ke gjithë natë ke qënë shuar. Vjesi i ftuari i Era Rusi, duhet të dipik se pari, më the pak më par që vje dhe pa ftuar dhe vje gjithmonë për Era. Më dhe pak se e pritë të Po jo, unë për erën gjithmonë vi paftuar, sepse edhe era në për eventet e mija, për koncerte, vjen gjithmonë paftuar. Kështu që jemi neve, jemi dy miqtë mirë, dy kolegë të mirë, por sot është një natë e veçantë, që era do ta ndjek fare, sepse kemi një nga kolegët më të mira, që dua shumë. Më the që me erën keni misi dhe jashtë skene, si është era jashtë skene, ajo era që njerësit nuk e njohin për te ekran? Ja, ashtu si që kërë në skenë, ashtu është era, është gjithmonë e qeshur, por mi të gjitha është një njeri shumë i mirë, edhe një artist e shumë mirë. Edhe i uroj suksese, tani sukses në ka kapur, po gjithës e lartë e më lartë i uroj gjithmonë. Me cila këngë do të këngë sot, qëfar sot kemi një këngë të bugur, me që afron edhe festat e 8 marsit, mirë më njësë si në naime. Qëfar ju bënë bashkë? Tani unë të thash pak më parë që ne dhe jemi të dy jemi mi shumë të mirë, njihemi shumë vite bashkë. Kemi një duet shumë të bukur, Dasma ime, që me të vërtetë është nga këngët më të bukura të repertorit tonë. Por gjithmonë këtu në Vision Plus edhe në këngën mbaj neve kemi gjithmonë kemi shkëlqyer. Era është një artiste me yll ballç. Kështu që kompeticionet të tila si që është këngë moj për të sjellë muzikën popullore qytetare shqiptare dhe për ta promovuar dhe trashëguar atë dhe të rinë të si. Tani, të them të drejtën, ne kemi vite edhe vite që fundojmë muzikën tonë popullore edhe kështu kërkom që ta mbajmë gjallë, jo vetëm ne, për edhe për edhe të divinë. Por duat për një përshëndetje që së të nga zera, thani, këngën tonë popullore ta marrim gjallë ta trashëgojmë pres pas presi.
Si mendon ti ta quaj më mirë Aurel Thëllimi apo spektakli Këngëmoj? Ai shpesh i ftuar. Me dhënë të vërtetën, ka qenë prioritet që unë kam dalë shumë herë te Këngëmoj. Jam shumë i lumtur që jam përzgjedhur për të dalë disa herë te Këngëmoj, sidomos te tre këngëtarët që unë i kam mikesha të ngushta, që janë Era Rusi, Angela Kristeri. Po të më në gjithë mirë për mua. Që po të ndjerë gjitha se krime. Ja, nuk është nga atake. Do më thësë du në thot azia? Ja. Cili është raporti juaj me qenit të dy këto? Fjaltin e fjallaure. Dëgjoj, ne jemi disa shok që funksionojmë në grup, por raportet janë të ndryshme. Për shumull Era është mis thjeshtësia dhe qetësia dhe sekreti. Dhe në balansa, dhe peshore në jo, marrë. Jo, të atë e mund. Të tërë mishtë që fitojnë Era, e duan për vlerën autentike që ka vetëm Era. E ruan sekretis kër e ka edhur në pusë. Janë një pusë. Jo, është e vërtetë. Po ti çfarë do na thuash për Aurelin? Është një taj gjë dhe për Aurelin, prandaj kjo është ajo që na lidh me të dy. Sot është nata e Erës dhe sot do shikoni një natë mrekullueshme, ja u garantoj që do jetë një muzikë mrekullueshme dhe e bër me shumë dashuri sepse un kam asistuar dhe në prova dhe jam kënaqur dhe vetë. Mirë, në prova të ka lodhur Era, si është era në prova? Unë që mos më thot pasaj që i mora intervistën. Na pa jo dosë. Nuk e çuj. Nuk e çuj, ta janë shumë të ngushtë. Po do të bëjmë që të ngushtë, pra prandaj këta mua. Pandora sikur ka ardhje, është bërë pjesë e jona dhe... Sikor, ne do të quajmë të nësë Pandora dhe Aurel, do në këndoj pak atë op gjitë ti gjitë, disa jo është, do në këndoj që të allohë. Po, jo, këndojmë, ajo këndë këshë këndojmë nga të gjitë. Po, sot është natë e erës, sot është natë e erës, do këndojmë vetëm Era loste me mua, nga dalë, shpet nga dalë. Dolo, po thash po e shioj. Po në në gjëmje që këna rrë tekstin. Mirë, do ma lini që ka Aurelin. Është, të thash, është prioritet që unë kam dalë në tre zërat më të bukur, që janë Angela Peristeri, Era Rusi dhe Blerina Braka. Dhe pse jo, është kënaqësi që dhe unë të jem pjesë e suksesit të tyre. Sepse në çfarë këtë veçantë? Çfarë i bën këto vajza kaq për vete që të marrin ty, domethënë, nga pse të përpiketojnë? Dëgjoj, me dhënë të vërtetën, ne nuk kemi pika interesi me njëri tjetrin, por sot funksionojnë që gjithmonë në live të këndosh një gocë, një çun, sepse duke qenë nga ana vizuale dhe më bukur, edhe duke patur një kimi, edhe mendoj që kjo është një nga faktorët që ne punojmë bashkë dhe unë kam këtë prioritet që nuk edhe ndot pa punë, sepse këndoj dhe me Angelën dhe me Blerinën dhe me Era Rusin. Me të treja kam kimi, në natën e Erës nuk e pata fare të vështirë për të ardhur, sepse i thashë në momente, Era i thash, unë dhe në qofë se ti nuk do më ftoje, unë do vija si spektator të shijoja natën tënde, sepse Era ka qenë ndër faktorët më të rëndësishëm kë natën time, duke e bërë natën time aq të bukur, kështu që dhe unë jam i detyruar që të shijoja. Që ti do të patjetër të shkryesh? Dëgjo, është një kënaqësi shpirtërore. Unë mendoj që është kënaqësi shpirtërore. Ne vërtet jetojmë në shekullin e 21, po ne jemi mbi baza shoqërore të vërteta dhe unë e kam thënë gjithmonë që njeriu në këtë jetë shoqyr që ka miq të mirë edhe vetes, sepse profesioni, çdo lloj karriere ka një lloj limiti, koha ikën, mosha shkon, dhe ne të paktën të kemi njëri tjetrin, sepse edhe ky është qëllimi i jetës, të funksionojmë me njerëz. Kemi ardhur për të lënë hije të bukur në këtë tokë, dhe pse jo? Dhe që provat kanë shkuar shumë mirë, por cilat janë disa nga këngët që do këndoni bashkë me Erën? Janë këngët e Erës, janë çka keni zgjedhur? Dëgjo, Vision Plusi me Këngëmoj mua më ka afruar shumë me produksionin, që unë e falenderoj, dhe me orkestrin e mrekullueshme, që unë tani ndihem si pjesë e tyre, si shok, jemi bërë miq. Ne kemi zgjedhur një repertor, kemi të kaluar Shqipërinë këtë radhë, për të respektuar edhe diasporën, se në fund të fundit muzika Shqip dhe ne Shqiptarët jemi anë mban botës sot, dhe në fund të fundit kjo është qëllimi jon, që ne të japim një mesaj për jetën, Shqipëria bashkuar me zemrat bardha. Një fjalë për Erën, domethënë që ti a the dhe në sy asaj që Era është një pusë vërtet, por çfarë do ishte një fjalë që do ta karakterizonte Erën si femër, si shoqë, si mika? Me thënë të vërtetën, një vajzë si Era sot gjendet rrallë në shoqëri, në ambientet familjare, sepse sot njerëzit janë bërë materialist dhe i kanë dhënë më shumë vlerë materialit apo imazhit. Kurse Era është njëri i thjeshtë, me këmbë në tokë, thoshin gjyshit tonë, dhe tek Era gjen atë shtratin ku ti do të rehabilitohesh, sepse secili prej nesh ka një jetë nga mbrapa. Ajo jetë vjen me sakrifica, ajo jetë vjen ngarkuar me emocione, e pa bazuar mbi fjalë, sepse ne nuk besojmë tek tashëthemi, sepse dhe vetë se bëjmë tashëthemin, dhe te Era gjen një derë që hapet në çdo orë të ditës apo të natës. Hajde lidhim besën orë.